Schon das hier mit. Und die Stepanade Tim. Ne, YouTube oder TikTok. So, das hier trage ich mir, was ich in mir schütte, zinget. Se pare këtu kemi marrë dikun afër 500 gramë mish, si që një janë kofsh të, ose muskuj të qingjit, i marrëve dhe i pastrojmë së pari, edhe si që një këto, pasi që të pastrojmë, ja hekimi edhe qëto palcat që shtu, sepse nuk jenë të mirë me qenë. Në shumë e paskimi me mishit. Tani më si pasi kemi bo pastrimi, shkojmë një brisk edhe ja hekimi pak ku ka nevoj që e shofimi bëjmë një loj pastrimi të mishit kështu që është në regull edhe këtë farë loj palë që duhet mja hek. Tani mishë është në regull. Kemi më shku me posin e mishët. Tani do të shkuj me posin e mishët. Dhe do e bojmë në furë, dhe më përpjekje që të merë mishët që të merë atë në gjyën e mirë. Do shkuj me dhe posin e mishët. Kodë shumë, të një këta kryp që e kemi në dorë, është të mjaftu shumë, jam i kështu. Pojmë me biberin e zinë. Shkojmë me biberin e zinë. Pak biber të kuqë të skuqë. Shumër një dhe me pak biber të kuqë. Edo shumë mirë të një shkujtë në kamatisje, duhet të hedhemi komplet masën me silofon. Letër përpështirë një kështu. Edo e përstërën një lasër. Në të rasë, në
два тя времени. Чеп. Чеп. Чеп те вогля. Чеп ты сырой. Это червяк штуки. Где-то. Ну что? И пьеса ты дроша. Потому что не ищешь хазер. Сюда бы не лайк в тилде. Профессионалы. Это вкусный никто. Никто. Это вообще как есть какие-то. Это не важно иметь как есть какие-то ранцоры. Se smutí jeli mi papuj. Ale prostě je dva, ty prv. První hor až tu, jen by nemi papáku, a do těch mě je profesionálně, nepošlím nesmíč. Teď já jeli mi na něj bůh, na tady bůh. Fantastno. Jo, pak te zíhet dvě ovly. Zíhel bok, vytouši. A tam je vendou jsem to koupil, ale jo, prdý hůr, že zíhet, zatpíšet. Pošlím das.